nga fieri, heroskoveci, nga divjata. Me kaq lek po del. Dhe janë vlera shumë të vogla. Po që përbuqjet janë shumë. Sa shiten këtu? Këtu janë 2400. 240 lek kilogram. 240 lek kilogram. Në ky është problem. Bëjmë pazar zëvillis. Bëjmë pazar. Ka bërë të moftë. Zoti Leskaj. Zoti Leskaj. Unë në fakt nuk isha ndërmend flisja, se ndoshta ndonjëherë mbështetja jon mund ti prish pak punë zotit Braçe. Megjithatë, unë do flas se për dy aspekte, si e ka punë këtë ligj në aspektin makro. E para njëherë, ka një rëndësi të madhe se ky është një ligj i drejtë, një ligj që shkon drejt prodhuesve. Dhe të gjithë ne si politik, drejt atyre qytetarve, fermerve të thjesht, dhe të gjithë ne si politik, po ju si qeveri në veçanti, ju si majorancë, keni nevojë, është nevojë ulëritë se sot në vend të merrni masa në dobi të njerëzve të thjesht, të punëtorëve të thjesht, të fermerve të thjesht. Dhe ky ligj është një ndihmës e madhe dhe në atë punë që ne duhet të bëjmë, në atë politikë të madhe strategji që ne duhet të ndërtojmë për të ndaluar shpopullimin. Ky është një gur i rëndësishëm në atë strategjinë e madhe që gjithë ne si politik duhet ta ndërtojmë, dhe un kam ndërmend ta zgjeroj këtë koncept. E dyta, ku është dobia e këtij ligji, është që në thelb ky ligj lufton informalitetin. Dhe jam shumë dakord me atë që u tha nga hartuesi projekt ligjit. Ne i bëjmë ligjet, jemi deputet të popullit, jemi përfaqësues të qytetarëve në radhë parë, pastaj të forcave tona politike. Tatimet, drejtoria e tatimeve është njësi e kësaj qeverie dhe është detyruar të zbatojë ato ligje që miratojmë ne. Unë ju ftoj të nderuar kolegë, mos të hezitojmë se kolegu Braçe ka vite, ka muaj që flet në veçanti këtë vitin e fundit për problemet e bujqësisë, dhe në rast se ju si majorancë nuk do ta mbështesni në këtë nismë të tij, që është nismë shumë e drejtë dhe e pa politizuar, është nismë që shkon tek prodhuesi. Është nismë që është në dobi të gjithëve, do nxirrni zbuluar veten tuaj. Ju faleminderit. Asnjëherë s'e kuptoj ca lloj dëshirë është. Zotit Leskaj, po jo më një sekond. Nëse ju nuk do të bëni këtë, nuk jemi të kompleksuar si qeni ju, tash ju doni situatët e brendshme të PD-s. Një sekond, jemi shumë brav, jepa shumë bukur, bravo. Nuk ka nevojë, mos u shqetëso fare për marrëdhëniet tona, mos u shqetëso për debatin ton, mos u shqetëso fare. S'ka nevojë, po të shmangë shprehjet që po qëse nuk do të bëni këtë, po. Ja, shiko. Ja, siç thotë. Siç pa ham ne kokat po. Ja, kjo është më pasqyrë pra. Pasqyrë pra. Mos ki merak se nuk ham kokat ne siç hani ju dhe nuk bëhemi dhe nuk katandisemi. Këtë merak desha thoja, domethënë që mos ki merak se nuk do katandisemi siç jeni katandisur ju. Tani, Zoti Xhelili, edhe përfundojmë, kam një kërkesë për Ministrinë e Bujqësisë, në fakt, që një listë të pikave të grumbullimit dhe të, po themi, ndërmjetësa, që normalisht nuk duhet të jenë klasifikuar si ndërmjetë, ndërmjetësa duhet të jenë si pika grumbullimi, por një listë të grumbulluesve të Shqipërisë, sepse ndoshta do duhet që të thrasim një pjesë tyre për t'i dëgjuar.